Shionë si u ktheva mram nga një mort, nga Shkodra, shkova te shtëpia dhe masi shkova te shtëpia, si të gjithë njerëzit, bëha në dush, ushtrena me pushu, dhe në këtë kohë, u bëj telefonat se është i Gjerman e ka lokali jëtë. Dhe në momentin kur dola vetë, rreth orës 8 pa i qerek, shkova atje dhe u pa gjithë shka se ishte lokali tu djegë. Unë spava korkan, normale, por lokalin e gjithë të djegën. Si veprovat? Qa veprova? Unë zveprova kur gjanë, se s'kishim qa me veprova, por thyrra policinë, thyrra operativin e zonës. Nga se menonin se ka vartë kjo zjarë? Të shti kjo zjarë edhe mos e menon, është i diska që është e menume, për arsye se... Të shi... Unë nuk di që me thonë, por është kajtë që edhe imshëm kësë gjithërë. Nuk është puna se kam pas korenta, kam pas gaza, kam pas në gjithë që kryon me problem, por kësë gjithërë ka kënë jo që edhe imshëm, po super që edhe imshëm për mu bëndam mu. Dhe të mënëra se si ma është bëndami, unë kam nejtu menu gjatë gjithë kosë, që ishë mramë dhe dërë i sot që po merë një juve një intervistë, dhe unë dalë me konkluzionin se këtë zjarë është kajti që dhimshem, për arsye se mua gjithmonë mua më kanë sulmu politikisht. Për arsye se unë jam i djathët dhe më nuhën në mba shemull se jena dhe para fushadave. Për menimin tem, është veç për sen. Menzur, për mendurin se shkojë gjithë politike? Super politike. Cilë është kërja juaj? Thirë e jeme është, jo e vogël po shumë e male, jo se më ka nëllë mu, po nëse të bëjnë nëllë diku i digër, tjetër, dhe nëse nuk zbardhen këto punë, e kuptën, kam i nëllë diku i tjetër nesër, unë i bëjnë thirë e të gjitha ty në që, ka në ndorë, diçka për me zbardhë të gjana, të shfrytëzojnë punën e ty në, të bëjnë punën e ty në, dhe të zbardhen ty dhe gjana, se janë shumë gjana problematike. Mua nuk më është bëndam, si e thonë, i pompujtit, ose i diçka e vogël. Mua më është bëndam, muni 20 viteve në migrim. Sa mendoni sa është vlera domit? Të shti vlera domit, jo se po flasë, po dhe duket. Do me thonë, duket, vlera domit mundet me kënë, pa e këzëgjerim, do me thonë, po një 110 milion lek. Vjetra? Vjetra. Palagori gjana tjera tjera. Me që dhe da unë për vete në falenere shumë ata që ma ka ma këtë punë. Në që sa burë qojnë gisht, unë për vetin së më një venjë ku i gisht se kush ma ka ma. Por, faleminere shumë për ti që ma ka ma këtë punë. Forcët zjarëfikë se nuk arritin që ta neutralizurin zjarën? Të shti forcët zjarëfikë që me thonë dretën i falenere shumë, për është që ka në ardhë në momentin si janë thirë, për mërësi se rruga është e gjatë, por në momentin si ka nërë dhe ta, ata u mënun me edhan kontributin, dhe edhan kontributin, por ishte pa mëjton. Falim nërit. Ha? Kur gëmë ardhën, a këndjek kërëjt. E që? Ha, po. Ha? Ha, ha. Kërët, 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 kër